Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria nuk kanë asnjë alternativë përveç asaj evropiane. Ky është qëndrimi i përbashkët i dy presidentëve Stevo Pendarovski dhe Ilir Meta. Sipas presidentit të Maqedonisë, të dy vendet kanë shpenzuar shumë kohë në perspektivat evropiane dhe për këtë arsye vendeve anëtare duhet të sqarohet se ky nuk është antarësimi i plot, por vetëm fillimi i një procesi të gjatë në të cilin standardet evropiane kanë kohë të mjaftueshme për të zbatuar. Ndarja e dy shteteve nuk ishte pjesë e fjalorit tim. Të dy vendet duhet të jenë së bashku, tha Pendarovski. Ne u pajtuam me presidentin shqiptar që është detyra jonë si kryetar shtetesh të vazhdojmë të inkurajojmë të gjithë faktorët politik në vendet tona, që të vazhdojmë me obligimet e agjendës së reformës europiane në interes të qytetarëve tanë dhe të bindim vendet europiane se bisedimet me vendet e rajonit janë investim me stabilitet dhe prosperitet. Dhe në këtë kontekst, mendoj se është mirë vendet e Ballkanit Perëndimor në periudhën e ardhshme të mbajnë një samit të jashtëzakonshëm ku do të bisedojmë për zgjerimin dhe marrëdhëniet e mira fshin sore dhe t'i flakim idet për alternativa për zgjerimin, nëse ka pajtueshmëri rreth këtyre çështjeve dhe propozimeve, deklaroi Stevo Pendarovski, presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se nuk janë të kënaqur nga vendimi i fundit i Këshillit të Evropës. Duhet të bëjmë më shumë përpjekje dhe platforma më e mirë është ajo e Bundestagu Gjerman, për të cilën nevojitet konsenzus, tha Meta. Pendarovski në Tiranë do të ketë fjalimin e tij edhe në samitin e paqes së Evropës juglindore të organizuar nga Federata Universale për Paqe.